ata i thojnë seanet e njëjta. Edhe ata thojnë që po ata le të po mirë le të diskutojmë krejt. Edhe ti mshelim këtë problem. 60-ta i paguajnë në emër të Kosovës, edhe ata thojnë çështë. Jo, u kry borxhi, jo thojnë u kry borxhi. 2007-tin u kry. Kur pasuria nuk u nda. Kur të futesh në diskutime. Në këto diskutime duhet më. Këto diskutime po thua mos. Kur futesh këto diskutime duhesh po ashtu mi përgatit edhe audiencën, edhe publikun para të përgatisin. Po po përgatisin. Jo mi alimu kimin që thojmë na. Jo, kush po thot mi alimu? Jo, kush po thot mi alimu? Frazave na kush do të thonë na kush do të pranojë. Unë thash më herët edhe idenë shkëmbimi territoreve duhet më diskutu. Atje duhesh mi unë. Edhe ato po e diskutojmë, kretet i diskutojmë. Është tan të obligosh. Po, a bën vetëm sa deshta më thon se më herët e përmend dhe ona një gjohë shumë interesante të drejtat që ju kanë garantu minoritetit sërbë. Unë e kom pa në vitin 2013 ose 2014, kur ka fillu procesi, se underprejke fillojke, underprejke apet fillojke procesi i Bruxellit, ne dy me ashtonin, me ato, me këto, edhe kom marrë dhe kom këshyrë pakun atisarit në një mëri fusha, qëfar drejta i ka dhonë minoritetit sërbë, edhe qëfar platforme politike ka kriju Sërbia në negociatat e vitit 2013-2014. Në gju, për shembull, atisari ju jep drejta maksimale. 10% janë serb, në krejt territorin e Kosovës kanë drejtë me përdorë gjuhën e tyre zyrtare, ose gjuhë e dytë, domethënë është gjuhë zyrtare. Në platformë politike të Serbisë vitit 2013, s'ka kurrë për gjuhën. Viz, se e ka konsideruar që e ka plotësuar, ka fituar këtë drejtë. Në media, ka radio RTK2, 24 orë program i cili mahet me taksat tona. Për shembull, Serbia dhe Maqedonia, minoritetit shqiptar atje dhe minoriteteve tjera Serbia, nuk ja vjep këtë drejt. Na leqe e kemi te i kalu rajonin, po e kemi te i kalu edhe Evropën. Katalont nuk kanë kësi drejta. Tiroli Jugut nuk ka kësi drejta. Dhe tash i komare kum këshur për shembull në Arsim. Kashi, ne po flasim se këto... Pra, jo, shumë e rëndësishme. Jo, se jo, që çka bën Serbia tash? Ku jemi për atë konsuluar që dialogun e çrsoka? Se çka bën Serbia përsëri? Jo, jo, përsërisim gjithë këtë. Jo, çka bën Serbia tash? Që çka bën Serbia? Ku nuk i ka marr drejtat maksimale? Ngjuj ka marr maksimale, media i ka marr maksimale, arsimi ka marr maksimale. Shëndetësi ka drejt me pas veç ambulanta, në platforme ka fut, dojmë edhe spitale. Në polici e ka bët një të njëtë njëtë, në kisha dhe manastire ortodokse, ka thonë kemi status së zonave të mbrojtur, tash lypim status eksteritorial. Jo, rasisht po ndodhë kjo me Europa Nostra dhe me... Si ta arim në përmjet këti procesi që po quhet i normalizimit më ardhënjive, njohje në synuar ne. Kjo është krye pyetja. Unë jam për me diskutu me hap na debat sinqert shoshni. Nëse ka politikan që jënë i tharë të ides për shkëmbim teritoreve, le dalim edhe le ta diskutojmë, le t'inxjerrim argumentet pa pas nevoj me sha, me fy, e me stigmatizu njën i tjetrin. Le diskutojmë se nështa... A është një nga opcionet të shkëmbimi, si pas jush? Unë personalisht menoj që s'duhet me qenë. Se? Po, unë e menoj përshkak se... Që këj popull o deklaru një e në vitin 1991 që përdojnë me kërën shtet i pavarur edhe sovran. Për shkak të po them, le të bëjmë debat. Bashkisë ndërkombëtare në vitin 2008 i kemi thonë ju jeni aleat tan, na ndihmoni, po dojna me bëu Kosovën shtet pavarur dhe sovran. Edhe do të thonë e kemi mbështetjen e tyre. Unë jam kundër, jo vetëm për shkak se nuk duhet me ucenu integritetin territorial, por unë jam edhe për shkak se jam pro diversitetit. Nuk jam për me pas shtete etnike. Po jam edhe për një arsye tjetër kundër, sepse mendoj që kjo e destabilizon rajonin. E një për arsyeve pse u bë dhe u pranu për ishtu në një që nësa shteteve Kosova vendi pavarur, është mos me u destabilizu që kjo rajon. Nëse ti kime pas shkëmbim teritoreve, unë menoj që e pashmangshme është prej kja kufive edhe në Bosnje, edhe në Macedoni, edhe për rjedhoj një destabilizim i krejt regjion.